shkruan Ylli Pata. Duke t'jo e zakont, ma dje e qudit shme aksioni publik që ka ndërmarë Sali Berisha, ko prej ditësh nëse linku ka zyrën e ti. Me logon e PD-s po bën monologjin bi aktakuzën e SPAK për privatizimin e klubit Partizani. Duke t'e qudit shme pasi një qytetar normal, pyet spontanisht se kujti drejtoj doktori në këto rufime në vetë parë. SPAK? Natyrisht që jo. Pasi, për ndryshe do t'a bën të këto diskutim në nësallën e gjykatës. Nga në tjetër, a jedh posh dhe e qua nul këtë akuz, ma dje tendencioze, si që shpre vet nga larot e Edi Ramos. Po kujtë atëheri drejtohet Sali Berisha, i cili çdo ditë po gjen nga një nuans të materialit maraton të prokurorisë speciale ndaj tij dhe dhëndrit ja marbër. Gjasat janë se doktori kërkon të flasë me pasuesit e tij, me të cilët duket hapur se është hapur një endek jo i vogël, që kur ai u shpall i pandehur, madje pak më herët se kaq, që kur nisi historia e kullave të rrotullohet në zhvillimet e tij familjare. Kjo marrëdhënie e krisur u pa që në ditën e parë kur SPAK ndërmori veprimet ndaj Berishës dhe e zotit Maltezi, ku në Selinë shqup nuk pati ndonjë përmbytje militantësh. E Berisha, i cili e ka dhe do ta ketë influencën dhe marrëdhënien me një pjesë të madhe të ndjekësve të tij, ka marrë përsipër të bëjë çfarë është e mundur, madje edhe të pamundurën, për ta mbushur endekun e krijuar mes tij dhe mbështetësve të hershëm dhe të rinj. Është kjo arsyeja që doktori do të vijojë në lidhje të zakonshme të Mensitës të mundohet të kundërshtojë akuzën e prokurorisë speciale. Megjithatë, duket se edhe vetë ai e shikon si një operacion mjaft të vështirë, nga se bëhet fjalë për një fakt traumatik, apo më shkoqur 17 kulla që nuk mund të futen në thes. Edhe nëse arrin të bindë djegësit e tij se dhëndri i tij e ka merituar që të marrë tapinë të gjithë trualit të ish-mjediseve të klubit Partizani, e ka shumë të vështirë të bindë pasuesit se si arriti të ndërtojë ato, pasi nuk jemi në rastin kur pronari i trualit ka dhënë mundësi një firme ndërtimi për të zhvilluar projektin, por për një sipërmarrës që është edhe pronar, edhe investitor, edhe aksioner në shumicë, madje edhe shef operacionesh. Rasti i privatizimit të klubit Partizani nuk është një histori e re. Madje ajo ka nisur zhurmën e saj që kur Sali Berisha ishte kryeministër, por ndërtimi i kullave bëri që gjithçka të ishte më e qartë. E publiku i gjerë ka krijuar krejt lehtësisht perceptimin për këtë aferë. E kjo shihet lehtësisht në sjelljen elektorale të shumicës së qytetarëve. Karshi Sali Berishës tri herë rresht. Problemi ka qenë gjithmonë me ndjekësit e flakt, ata që quhen si fansa të hekur të doktorit, të cilët sipas të gjitha gjasave nuk e kanë besuar se familja e Sali Berishës ka 17 kulla në pronësi. E ka marrë shumicën e parave të shitjes së apartamenteve, të vënë në një llogari bankare me rreth 5 milion euro. Ata kanë menduar se gjitha kjo është një shashk, një gënjeshtër, duke i besuar verbërisht njeriu që ata e kanë idhull politik. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.